Një nën me 2 fëmijët e saj të vegjël kanë humbur jetën pasi një avion i vogël u rrëzua mbi shtëpinë e tyre në Maryland të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Fatkeqësisht, edhe 3 persona të cilët gjendeshin në bordin e avionit kanë humbur jetën. Policia raporton se më i vogli nga viktimat ishte një djalë 5 vjeçar, i cili po nisej për në shkollë në ato momente. Në fillim dëgjova një zhurmë të madhe. Më pas kam parë avionin që ra mbi shtëpi duke u shoqëruar nga një shpërthim i madh, ka thënë një dëshmitare. Përveç këtyre, zona është dëmtuar rënd nga mbetet e avionit, rënja e të cilit ka kthyer edhe 2 shtëpi në të pabanueshme.